kemi një lajm i cili vjen nga 8:38. Belgjika, zonja Zotrin, sepse në Bruksel ditën e djeshme kanë qenë duke parë ndeshjen e famshme midis Belgjikës dhe Marokut, e humbur 0-2 nga Belgjika, njëra ndër skuadrat pretendente këtë botëror. Por çfarë kanë gjetur këto skuadrat e forta? Sigurisht janë interesante. Por shkruan që për shembull marokenët që janë mbledhur në Belgjikë, komuniteti marokenë atje, kanë festuar dhe pastaj Gjermania paktën, po shikoj, ajo që ndodhi ishte që tensionet midis fansave të Belgjikës, tifozëve të Belgjikës dhe tifozëve të Marokut përfunduan duke djegur edhe makina në rrugët e Brukselit. Ishte një skenë jo e pëlqyeshme, ka ndërhyrë policia, por që ishte humbja e Belgjikës që shkaktoi nervozizëm, nga sa kuptohet, dhe pasaj përplasje të fansave dhe u dha si thua alarmi, dhe pastaj u tha që nuk duhet hyni në qendrën e Brukselit, sepse është një situatë e vështirë atje dhe e rrezikshme. Policia doli në rrugë pastaj me skafandra për të mposhtur turmën e përplasjet e gjitha gjërat e shëmtuara që ndodhin. Kjo vetëm nga një ndeshje futbolli. I kënaq po dhe i nervozon njerëzit. Jashtë botërorit u ndje pash edhe një video në një ndeshje midis dy skuadrave në Turqi. Po. Dikush nga tifozët kishte dal nga ato binarët. Nga binarët e vet. Okay. Dhe me një shkop flamuri, më duk mua, ja kërcet njërit nga futbollistëve mua mbas kokës. Kështu, e kërcet një herë, nuk thyet shkopi, ja kërcet edhe një herë tjetër që të thyej. Por vë basta edhe humbet, të shkopi do përfundosh. Thash, domethën, pse më rri herës domethën. Do të thotë, më pëlqeu ajo videoja kur humbi Argentina, ishin këta tifozët e Arabisë që kërkonin Messi. Where is Messi? Where is Messi? Where is Messi? Po shikoja, më shikoj që kërcenin, pastaj po kërcenin me këngë, por që nejse, është futboll, kështu që ka edhe nga këto gjërat.